Gratë më të lumtura janë martuar me burrat e këtyre tre shenjave të horoskopit. Të zgjedhësh partnerin që do të shoqërojë gjatë gjithë jetës nuk është një mision i thjeshtë. Yjet mund të na ndihmojnë që të gjejmë njeriu në përshtatshëm për t'u martuar. Megjithatë, asgjë nuk është e sigurt. Por, nëse di të zgjedhësh me kë do ndarë zemër, mund të jetosh një histori të gjatë dashurie. Në këtë video, do të tregoj tre shenjat më të mira për t'u martuar. Ujori, nëse po kërkon një djalë romantik të ëmbël, të ndjeshëm, e gatshëm për t'i dhuruar botën në duart tuaj, mos i thoni kur jo një mashkulli ujor. Është partneri perfekt që do të bëjë të pamundrën të plotësoj çdo ëndër apo dëshirë. Kur keni një ujor në jetën tuaj, nuk do të keni vend për t'u mërzitur apo për frikë. Ujori kërkon njerëz kreativ dhe inteligjent. Luani, të lindurit në shenjën e Luanit duan që të kenë çdo gjë në kontroll dhe t'i bëjnë gjërat sipas mënyrës së tyre. Lidhja me një Luan nuk është e lehtë, megjithatë nuk do të ketë asnjëherë një partner të tillë si Luani. Zemër gjerë dhe besnik, ki besim tek ai dhe do të bëjë të pamundrën që të lidhja të funksionojë dhe do luftoj shumë për ty. Kur bëhet fjala për dashuri, janë argëtues të besueshëm dhe ekstremisht të respektueshëm. Akrepi. Kur bëhet fjala për dashurinë, një akrep është ideali, sepse përveç se di të jetë një partner i mirë, do të jetë dhe miku yt më i mirë. Janë shumë të kuptueshëm dhe gjithmonë do të ndjeheni të mbrojtur me ta. Në të vërtetë, gënjeshtra është ajo çka urrejnë më shumë dhe arsyeja që mund të largohen.